E përshkuar mes për mes nga 1 kilometër rrugë, viktimat në fshatin Manati të Lezhës për shkak të aksidenteve kanë qënë të shumta. Shkaku i vetëm ishte mungesa e trotuarit që ndan mjetet nga këmsorët. Këtu në një kthese fort që ekziston në rruga ngushtë, aksidentet kanë qënë pa mas. Problemi 30 vjeçar në këtë zonë po merë zgjidhje falë një investime. Na kryo një lesi në levizje, e në për kalamajt e për shkolla. Ka fut Manatin në qytetrim. Ate ku ka ujë e drita, trotuar, ka që detrim, përmenimin dhe. Kryetari në detyri bashkisë së Lezhës, Fran Frokaj, pranon se ndërhyrja është vonuar, por u bë mundur vetëm pas shkryerjes e borgjeve. Në 1 kilometër vi linare në këtë zonë, ka patur në një kohë jo shumë të gjatë, 10-15 raste të vdekjesh. Kështu që ky lloj investimi e bën tashmë të ndarë rrugën nga pjesa e këmsorve, dhe shpresoj që të kemi kontribuar sa do pak në të ardhmen që mos kemi raste të tilla. Në 2 muajt e fundit rreth 15 investime në infrastrukturë po kryen në zona të ndryshme të bashkisë së Lezhës.